Duke am thënë, doni të dini më shumë që a bëjmë në mbledhje dhe mbyllje Partisë Socialiste, antarësonin Partinë Socialiste dhe... Do aty edhe unë, Shokubato. Do të vijë edhe unë. Komunisti do t'jetë i pari në luftë. Do t'jemë. Futjeni aktivizmit politik në Partinë Socialiste, ndryshe që atë të temu. A është e madhe kjo partia jote, më rëpjë? A jeni dobët me antarësimat për shkak të largimeve masive nga vendi? Po, pleq, a pranojnë në partinë të ndërvir? Jemi me antarësimet shumë më mirë se çfarë disa nga kolegët mendonin dhe shprehshin. Vetëm kur u krijua partia, neve kuptuam se ç'është komunizmi. E kuptuam se komunizmi nuk duhet pritur, por duhet fituar. Tani jemi në fazën e dytë, siç e vendosëm në Asamblenë Kombëtare, që është faza e angazhimit për antarësimet e reja dhe për adresimin e balancës gjinore në disa zona, në disa organizata. Shkohu tuaj shokve tu atëherë se në parti do në ty një plak 60 vjeqarë e gjuaj në Vrana Vlonjate tuaj. Shtu atë jaku, do të vish? Po tjetë ti jo, komandar, unë ku do pasteje?